Në vim të punës për evidentimin dhe goditjen e veprimtarive të kundraligjshme në fushën e krimeve ekonomike dhe financiare, bazuar dhe në informacionet e siguruara në rrugë operative, është finalizuar operacioni dental. Gjatë operacionit në lagje me numër 9, shërbimet e policisë kanë ushtruar kontroll në automjetin me drejtues shtetasim me inicialet BG, në të cilin gjenden impiante, pajisje, materiale dentare, pa faturë për katse dhe që kaplin një vlerë prej 50.000 euro, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale bashkë me automjetin dhe një shumë parash. Në përfundim të hetimeve procedurale, u arrestua shtetasi BG, 47 vjeç, panues në Vlorë, i cili dyshohet se magazinonte dhe shiste në kundërshtim me ligjin impiante dhe materiale dentare të dyshuara të kontrabanduara. Materialet i kaluan prokurorisë pranë jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës.